Besimtarë të shumë të krishterë në qytetin e Shkodrës kanë përkujtuar këtë të mërkurë ditën e purgatorit, një ditë që njihet si dita të gjithë besimtarëve të vdekur dhe këtë të fundit përkujtohet nga familjarët e tyre. Përveç vizitave në Varrezat e Ermajit, u mbajt edhe një mesh nga famulltari Don Marturiaku. Në fjalën e tij para besimtarëve, ai tha se kremtimi i kësaj meshe në këtë vit është më i rëndësishëm se vitet e tjera për shkak të lumnimit të martirëve. Besoj se është prep edhe më i rëndësishëm se vitet e tjera. E dim gjithë shëtnimin e Nën Terezës, por mi gjitha lumnimi i martirëve tonë që do të jetë të shtunën, këtë të shtunën katedrale, e bënde si unik, e bënde si transishme edhe këtë kremtim që sot jena këtu. Kisha po jo hapë zanin, po jo hapë gojen, ata që e kishim mëndu se kanë vdekë, s'kanë mund gjallë kur ma, në fakt sot po ngjallen. Sepse, mas disa diç, mas 2-3 diç, do mërëve e shumë tërë, kanë me kënë të lumë, të shpallën për i kishës universale, të shpallën për i Vatikanit. Në vizitat pranë Varrezave morën pjesë 10 besimtarë, ku ndryshe nga vitet e kaluara, këtë vit ashtu siç u theksua dhe nga famulltari Don Marturiaku, ka një rëndësi të veçantë, sepse pas pak ditësh do të jetë lumnimi martirëve të kishës katolike, që u përsekutuan gjatë sistemit komunist.